Qeveria miratoi garancinë e dytë sovrane që do të vinë në ndihmë bizneset për të plotësuar nevojat financiare në shumën 15 miliard lek. Sipas vendimit, fondi është ndarë në bankat e nivelit të dytë dhe pritet që nga java ardhshme biznesit të nisë aplikimet. Ministria e Financave Anila Dena sqaron se kjo garanci ofron mundësi financimi për të gjithë kompanitë e prekura nga situata e pandemisë. Qeveria do të garantojë 60% të principalit. Sot firmosim me bankat marrëveshjen për garancinë e dytë bankare, e cila mundëson likuiditet për bizneset, të gjithë bizneset, të cilat ka nevoj për likuiditetin në kapital qarkullues, ashtu dhe në aktive fiksa. Pagesat e kësteve do të nisin pas 6 muajve të parë, si pas të dhënave përfitues do të jenë ato biznese që nuk kanë detyrime të prapambetura, si dhe nuk janë në listën e kreditorve të këqinjë. Masa e kredis nuk do të jetë më shumë se 25% e xhiros vjetore të biznesit, dhe jo më shumë se 200 milion lek. Burime nga Ministria thonë se përfitues do t'jen bizneset më të prekur, si ato në turizm, fason dhe prodhim. Afati shlyrjes do t'jetë deri në 5 vjetë. Kriza e pandemis ka vënë në vështirësi financiare shumë biznese në sektor të ndryshëm të ekonomisë. Si pasojë blokimit e aktivitetit dhe mungesës së shitjes, sipërmarrja ka probleme me aftësinë paguese. Ndaj kjo kredi me garanci nga shteti është një stimul më shumë që bizneset të mund të tejkalojnë këtë situatë.